Me Alban Dacin, politolog, ndajmë sot një bised. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne, faleminderit shumë për kohën. Më dëgjon, zoti Daci? Po, patjetër. Okej. Zoti Daci, një bisedë është vendosur në fakt nga dita e djeshme me zonjën Kryemadhi, e cila ndau një komunikim të gjatë me gazetarët, sikurse edhe sot shfrytëzoi mediat përpara SPAK-ut për të folur. Kryemadhi Meta, në GKK sot, çfarë pret më së pari se më pas dua të pyes në më në detaje dhe për qëndrimet e mbajtura edhe nga zonja Kryemadhi, protestën e PD-s në Strasburg e të tjera, se duket sikur gjitha zhvillimet janë të lidhura bashkë, megjithatë Kryemadhi Meta sot në SPAK në GKK. Së pari duhet të bëj një sharim lidhje me qëndrimet ose me analizat e mia që më mendoj që e shoh të arsysh, ka arsysh me projektet detyrueshme. Nuk kam asnjë konkurrencë politike me karrierën e zotit Meta. Nuk kam asnjë rivaliteti politik në lidhje me karrierën dhe dëshirë për bërë politik zotit Meta. Nuk jam kundër ideës dhe të drejtës e ti legjitime që ai vazhdon dhe dëshiron bëj politik. Analizit e mija janë të mija, mund t'jene relativisht të sakta, relativisht pa sakta, po janë të mija dhe janë të ndrymet mija personale, për një është si e shikoj politikën shqiptare. Shumë e qartë. Dhe tani kam pasur dhe kam një pyetje thelbësore që realisht asnjë nga politikanët nuk më ka dhënë një përgjigje, por sidomos nuk më kanë dhënë ato nga opozita. Dhe pyetja thelbësore është, e cila mbetet pa përgjigje, ndoshta përgjigjen ne e dim, sepse politika shqiptare ka kaq shumë probleme me drejtsinë. Pra, të gjitha kahet, do të thënë të mos bëjmë përjashtime. Politika shqiptare, nuk thash subjekt politik. Dhe nëse ne dim përgjigjen e kësaj pyetje, pastaj ne do të shmangeshim nga qëndrimet të natyrës servilizmit, që mendoj që servilet i kanë bërë dëm zotin Berisha, po vazhdoj t'i bëjnë dëm dhe po e dëmtojnë edhe zotin Meta, por nuk bëj pjesë as nga ata që unë kënaqem ose jam i lumtur që një shtetasi shqiptar, për më tepër ish presidenti të Republikës, i është hequr liria dhe është në statusin e panteori. Por ajo që mua më shqetëson si shqiptar, si një djalë relativisht i ri, është që Shqipëria sot ka një ish president i cili përballet me akuza nga një strukturë drejtësisë. Dhe këtu është një pyetje thelbësore dhe e cila dhe kjo duhet të ketë një përgjigje. Pra e para pse gjithë politikanët kanë probleme me drejtsinë, që këtë përgjigje se kanë marrur. Dhe kjo duhet na shqetësoj ne. Pra nuk është faji i SPAK-ut i cili bën detyrën e tij si organi drejtësisë, por është problemi i politikanëve të cilët kanë akuza dhe kanë dyshime për vepra penale. Pra çdo lloj gjykate do të bënte ato që bën SPAK-u, paktën me një shtet demokratik të pavarur. Dhe e dyta që ka të bëjë është, a është normale që një ish president i Republikës është për akuzat të tilla duke prezumuar pafajsin i përballur sot me drejtsinë? Edhe për këtë nuk kam një përgjigje. Dhe normalisht do ta ketë asnjëri nga ne përgjigjen, sepse përgjigjen do ta japin institucionet e drejtsisë. Pra tani procesi ndaj zotit Meta dhe ndaj zotit zonjës Mundika Kryemadhi është i mirëfillt juridik. Dhe në rastet të tilla, të gjitha deklaratat politike, përveç se nuk e ndihmojnë në përballje me drejtësinë, sipas këndvështrimit tim, edhe i dëmtojnë. Ata tani duhet të marrin avokat sa më të zot, sa më profesionist, penalist të zot, dhe duhet të heqin dorë nga një praktikë që ka ndjekur zoti Berisha. Shpresoj që zoti Meta ta ketë hequr atë lloj praktike, që marrin avokat persona të cilët i kanë pjesë të forumeve politike dhe konferencat që cilat do të jenë totalisht teknike për çështjen juridike, shumica e rasteve janë kthyer nga avokatët në konferenca politike, që kjo nuk i ndihmon përsëri.
E kuptoj, po sa ko mundohen që çdo çështje ta lidhin me politik, sigurisht që edhe avokati do të mbajë dhe do të ruaj këtë frymëse. Të njëjtin skenar e kemi parë me zotin Berisha, zotin Gjokutaj dhe totalisht e gabuar, dhe kjo është një pyetje e tretë e cila dhe kjo ka një përgjigje. E ka mendohet ose aludohet që spaku e ka personale me Metën ose me Berishin ose në kuta dion. Një pyetje shumë e thjeshtë. Kush është arsye që një prokuror duhet ta ketë personale me një politikan me të cilin nuk ndan asë lë interesi familjar, ekonomik, profesional, karriere? Pra dhe kjo bje si alibi, pra. Përse du të ketë personale në cilësinë e prokurorit Dumani, i cili nuk ka pasur asnjë marrëdhënie njerëzore me personat që vinë në cilësinë e pandehurit pa drejtësisë. Pra, edhe kjo është një përgjigje që pothuajse të gjithë dinë. Pra, unë nuk mendoj që një institucion i pavarur mund të krijojë një çështje me akuza konkrete ndaj dikujt për motive personale. Po, zotë Daci, por më lejo edhe të them, për shumë që më ka bërë përshtypje, se si gjithë një në një moment, se ka edhe pikpyetje pasaj që pse Edi Ramës i duhe kjo arrestimi spektakolari i Ilir Metës në mes të ditës, çuditërisht me një kamera për balë. Kushta që e bërë Edi Ramës? Jo, absolutisht jo, ose nëse ka nga ata që mendojnë që spak merë urdra nga Edi Rama, si që kanë qenë akuzat e vazhdueshme të zotit Meta, apo edhe të opozitarve të tjerë. Kur arrestohet, ja marë për Maltezi, rastësisht në Rinas është dikush me kamerë që e filmon këtë moment. Kur arrestohet Ilir Meta në mes të ditës, në mes të rrugës, në mes të trafikut, çuditërisht ka një kamera që ofron një spektakël nga ai moment për cilin 48 orë flet e gjithë Shqipëria dhe shumë më largë. Kur arrestohet Jurgës Shqyrbja, çuditërisht nuk ka as foto, as pamje dhe kalon gjithçka në shumë qetësi. Me thënë, ky efekti i showt mediatik. Dhe jo. Unë jam totalisht kundra mundra se si është ndaluar ish presidenti i Republikës. Pra, nuk mund t'ishte evituar. Nuk jam ekspert, nuk jam organi i cili mund t'jap një përgjigje, a mund t'evitoj dhe a mund t'ishte ndryshe. Organet cilët e në legislatuse e ka dhe një opinion t'yre, për sot ndër të tjera, i para gjykatës konvalidohet dhe arresti, pra nëse arresti ishte i drejt, i sakt dhe korrekt. Pra përsëri sot ka një vendim, pra përveç masës sigurisë është dhe konvalidimi i arrestit. Pra nëse akuzat e gjitha janë bërë në përputhje me ligjin. Përsëri pra kemi një institucion i cili përgjigje dhe teorikisht në bapërgjësi për përgjigje që do ja. Por të marrim një hipotezë tjetër cinike, le të themi. E zëmë se do të ishte arrestuar zoti Meta si pas preferencës që e do kishte, që s'ka asë njëri në botë që ka preferenca dhe pranon arrestimin. Pra, çdo njëri që përballet me ligjin, ndoshta edhe mënyrë paranojake është i bindur se është i pafajshëm dhe sillet si pafajshëm. Pra, është e vështirë që historia botërore ka treguar një gjë tjetër. A do kishim devijim nga qasja dhe nga problematike ligjore që ka sot Meta? Pra do kishte ndonjë ndryshim qasje juridike që ka Meta? Jam shumë dakord, këtë pikpyetje do duhet ta kishim ngritur që prej mesditës së SH-s. Pra, të gjithë folën këto 48 orë vetëm për mënyrën e arrestimit, pa folur për akuzat ndaj zotit Meta dhe dosjen konkrete. Por unë nuk hyj fare dosje se unë duhet të evitohem nga detajet teknike, sepse thash tani është gjykata e cila do të vazhdoj procesin dhe zoti Meta ka të drejtën e tij të prezumim të pafajësisë, ka të drejtën e tij të një procesi korrekt, ka të drejtën e tij të ketë avokatë shumë më të mirë dhe ka të drejtën e tij të mbrojë vetveten deri në momentin fundit. Dhe çdo familjar të zotit Meta, unë as nuk dua ta përgjykoj fare, por bëjnë një gjë që do ta kështërbojë dhe do ta bëjnë të çdo qytetar tjetër. Pra, të mbrosh një antar familjes, të mbrosh familjen në mënyrë sa më të lishme, edhe me këmbullje, është krejtësisht legjitim. Pra, e zëvë se ne do të kishim arrestuar zotin Meta, do të kishim arrestuar zotin Meta në mënyrë si e donte ai. Këto tre akuza nuk do të qëndronin sot para SPAK? Jo, do të qëndronin. E armë juridike zotit Meta do të ndryshonte? Jo. Jo. Atëherë, për çfarë duhet diskutojmë për një gjë e cila në thejmë
nuk devion problemin kryesor që ka politikë shqiptare. Jo, por do flisnim për akuzat për Zoldaci, nuk do flisnim për këtë që shohim në ekran, mënyrën e arrestimit. Pra, ky show mediatik, spektakolar, me këtë video që doli në çështje minutash, do të ishte shmangur i gjithë ky debat. A shkon që një zyrtar i lartë, funksionar i lartë, të cilit ende nuk i kanë mbaruar atributet e kryeministrit, zëvendës kryeministrit, presidentit e tjerë, të trajtohet në këtë mënyrë? Do të thënë, deri më sot kam kuptuar që me këtë jemi marrë. Dhe shumë pak pastaj me akuzat ndaj një ish presidenti, ish kryeministri, drejtuesi një partie politike e tjerë e tjerë. Atë personazhi për cilin ne flasim bën fjalë për një person i cili ka dominuar jetën politike të Shqipërisë në 34 vite. Dhe një personazh i tillë është gjithmonë element debati publik. Debati publik në çdo lloj shoqërie, përfshirë shoqërinë shqiptare, më nuk mendoj se i bën keq shoqërisë, por e ndihmon shoqërinë. A dhe debati në vetvete për mënyrën se si është ndaluar zoti Meta nuk është se ka probleme. Biles përkundrazi, unë jam i lumtur që ka debate, sepse debati në vetvete jo minimale që mund bëhe, mund bëj ndalimin e një rasti të tillë të ngjashëm në të ardhmen. Pra e ka funksionin e vet debati publik. Dhe ajo që ndodh sot në mediat botërore, që ju e dini shumë mirë, që kronikë e zezë është skupi më i rëndësishëm i mediave. Pra media është orientuar për të bërë skup me kronikën e zezë. Por jo duke denigruar gjitha figurën e një personazhi të tillë me këto pozicione që zoti Meta ka patur. Nuk po denigrimin e figurës nuk e bën debati. Denigrimi mund cilësohet akti. Po mirë, tani mediat kanë cilësi ta vlerësojnë aspektin ligjor aktin. Përveç se do të bëj diskutim dhe debat. Dhe pra sot kemi konvalidimin e arrestit të zotit Meta. Dhe sot zoti Meta ka të drejtën e tij që të bëjë të gjitha kundërshtimet, jo vetëm për akuza që ka, por edhe për arrestin dhe ndalimin e vetvete. Pra, tani është një çështje që ka mbaruar më debati. Tani është një çështje e mirëfillt ligjore. Është një çështje që ndjeket në rrugë ligjore në gjykatë. Sigurisht edhe pjesa e institucionit që ka zbatuar vendimin, që ka pasur aludime që nuk është kundërshtuar ndalesa e që e në çdo moment të tilla njeriu më intelektual në botë nuk do të tragonte në qenie të but dhe të mirësjellshme, duke thënë më merrni, më vendosni prangë dhe më çoni në burg, pra nuk do të kem asnjë lloj vendi të botës. Edhe Trumpi po ta kapin rrugë, edhe Trumpi do të gjujt sa shkelma me siguri, biles më shumë se sa Meta, nëse do ta marrin rrugë për ta çuar në burg. Pra është instinkti njerëzor dhe instinkti i vetë mbrojtës, është krejtësisht normal. A do të akuzohet zoti Meta nga autoritetet e policisë që ka kundërshtuar forcat e rendit? Këtë është për të parë. Por tashmë kjo është një çështje juridike. Ne duhet merremi me çështje politike. Dhe çështja politike është shumë e rëndësishme për shqiptarët se sa fati juridik i zotit Meta. Pa shkuar rende tek momenti i, domethënë, masa e sigurisht që mund caktohet sot, do të ndryshoj gjë për zotin Meta, si arrest në burg, arrest në shtëpi, pra, për të ardhmen e tij politike. Çfarë do të ndryshonte se strukturat e Partisë së Lirisë u mblodhën dhe thanë që jo, presidenti i partisë mbetet Ilir Meta edhe pse në burg? Po, unë mendoj që masa sigurisht sot nuk duhet bëj parajgjykim, është do jetë në burg. Për shkak të reagimit që ka bërë për ndalimin e tij, për shkak të sjelljes dhe dialektikës që ka përdorur gjatë gjithë kohës dhe institucionit të shpakur, pra, po jo për çështje personale, për shkak të akuzave vetë cilën ai akuzohet dhe duke pasur edhe faktin edhe historikun që gjykata shqiptare janë kryesisht gjykata represive që nuk njohin alternativë tjetër përveç se burgut, me keqardhje them, me keqardhje se si arroja skuqet, unë mendoj që do të jetë arrest në burg sot. Pra, një deduksioni imi, pra nuk është dëshirë ime, apo unë shpresoj që ai dal dhe i pafajshëm. Dhe njëri që deli pafajshëm është çmimi më i lartë i lirisë për secilin nga ne. Por nuk besoj që do ketë ndryshim masë sigurisë për ta. Okej, okay, tani aspekti politik. Ilir Meta në burg, Sali Berisha arrest shtëpie, Ervin Saljani në burg, zoti Mediu që vazhdon të përballet me një proces dhe në presion, siç demokratët dhe opozita e quan. Dhe jemi më pak se 7 muaj larg zgjedhjeve të ardhshme. Çfarë do të thotë kjo për opozitën se
Më thënë, ajo të këtë cilën, pika të këtë cilën opozita ka këmgullur për gjatë këture ditve, ka qënë i duhej apo jo Edi Ramës kjo spektakl i arestimit i Dirmendës? Se pra flasim i duhet Edi Ramës? Pra pe kaloj, po sepse këtë përbalje kemi, Rama përbal të Bema, gjithë të tjerëve. Ne po të pranem faktin që i duhet Edi Ramës, ne duhet pranem faktin që Rama ka në dorë spakun. Unë nuk mendoj që Rama ka në dorë spakun, pra dhe nuk mund ta imagjinoj fare një gjë të tillë. Dakord, por e gjeni me vend heshtjen e Edi Ramës në një moment kur arrestohet ish presidenti i Republikës, kur arrestohet një person me cilin Edi Rama ka bashkëqeverisur për 4 vite. E zëm se reagoj Rama, që të ndryshoj? Po ndua ta dëgjoj kryeministrin teksa shprehet për bashkudhëtarin e tij në qeverinë Rama 1, sepse një pjesë akuzave që rëndojnë ndaj zotit Meta rëndojnë ndaj tij në kohën kur ai ka qenë kryetari i kuvendit. Në bashkëqeverisje me Ramën. E para, unë nuk mendoj që ka asnjë detyrim që Rama të bëjë reagim. E dyta, në cilësinë e një qytetari, unë do të doja që Rama mos kishte asnjë lloj reagim. Sepse ne do të respektojmë pavarësinë ndaj institucioneve. Pra, drejtësia do të bëjë punën e vetë dhe sa më pak komente të bëjë ekzekutivi apo politika, aq më mirë do të ishte për drejtësi. Tani që të rikthehemi opozitës. Pra, pyetjen e parë, sepse kam probleme me drejtësinë, gjithë politikanët nuk e kam marrë tani dhe edhe ju s'më jepni dot si gazetare. Nëse më jepni këtë përgjigje, kam përshtypjen që është çështje pushteti, por unë s'kam pasur asnjëherë pushtet, kështu që s'kam gatati. Jo, jo çështje pushteti, është çështje se si të kanë përdorur dhe si e kanë pas kërë qasën dhe pushtet. Pra, kjo klasë politike është klasë politike tranzicion. Dhe si klasë politike tranzicioni, këto e kanë konsideruar shtetin në dy kundërshtrime. Të gjithë pa dallim. E kanë konsideruar në cilësinë e një prone private, dhe së dytë e kanë konsideruar kur nuk e kanë bërë dot si pronë private, si armikun kryesor për realizimin e objektiveve të tyre politike. Pra nëse ka një dhunues më të madh të shtetit shqiptar në 84 vite është vetë politika. Që e ka dhunuar me radhë shtetin duke konsideruar armikun kryesor dhe pengesën kryesore për realizimin e objektiveve të tyre dhe marrjen dhe mbajtjen e pushtetit. Pra, dhe çfarë po ndodh tani? Ajo që e kam thënë dhe po e them, edhe kemi një rast në Itali. E para një nuk ka asnjë lloj manuali në botë të shkencave politike që thotë që këta që janë sot opozita duhet të jenë përgjithsisht edhe në fund bota do të ketë apokalips nëse këto largohen. Nuk ka asnjë lloj manuali të shkencave politike që thotë që Edi Rama duhet të jetë kryeminist dhe duhet të vdesë 90 vjeç sa më gjatë jetoj, sepse nuk jetoj jetën, nuk ia uroj jetën shkurt, sepse nuk ka drejt askush tjetër të jetë kryeminist. Politika është një gjë fluide. Është një gjë që ndryshon sipas situatave dhe thanave dhe momenteve në 24 orë, në 1 minutë, në 2 minuta. Jo të mendojmë ne sot në 2025. Gjithsesi, historiku i Shqipërisë është origjinal i ngjashëm me manipulitet në 92-shin Itali. Momenti që ka vazhduar pulli i Milanos, i investigime, procese, marrën pyetje të komplet të si përmarjes dhe të politikës që kishin bënin me korrupsion aktiv pasiv, me financim të paligjshëm të partive, pas 2 muaj që janë bërë zgjedhjet në Itali. Dhe zgjedhjet zhduken nga skena politike tre partit më të mëdhaja që kishin dominuar për 20 vjet sistemin italian. Zhduken Partinë Komuniste të Toljatit, zhduken Partinë Komuniste Socialiste të Kraksit dhe zhduken Partinë Domokristiane të Andreotit, i cili ishte figura dominuese dhe më e gjatë politikës italiane. Morat vesh se vdish pluralizmi në Itali, morat vesh se vdish demokracia në Itali. Kjo u kryua dy alternativa treja, se cilat morën pas taj dhe dominuar dhe ata për një cikl, për 30 vjetë, që u mbyllë në mënyrë të ngjashme. Pas 30 vjetër që janë në pushtet Berlusconi, u mbyllë edhe ai me probleme që kishte ndaj drejtësisë, që nuk u rehabilitua më. Pra çdo të thotë, janë procese të cilat janë të pandalshme. Shqipëria ka hyrë me një proces të pandalshme, i cili në vetë vete do të shkaktoj trauma sociale, trauma njërzore, ashtu si shkanë shkaktuar në manipulitën Itali. Ka qenë një proces shumë i vështirë. Ne kemi konkluzionin që kryeministja së kohës, Kraksi, u largua në Tunizi dhe vdiq në Tunizi pa u kthyer më asnjëherë në vendin e vet.
Pra do të ketë gjitha këto probleme si që ka ky Joni dhe ne jemi në fazën e fundit të konkluzionit dhe përfundimtare. Dhe unë mendoj që do ketë dhe të tjerë në këtë proces. A e dua unë manipulite? S'jam as kushi që ta dua ose ta vendosit dora. A e ndalojmë ne këtë proces i ka vazhduar? Historiku ka treguar se në këto dy vite ne nuk e ndalojmë dora. A e duhet Shqipërisë? Kjo është pyetje më e rëndësishme. Në vende ku kemi një kulturë demokratike sociale, ku elitat kthehen në trashëgimi dhe kthehen në pengesë për progresin, zhvillimin dhe për rotacionin e pushtetit, nuk ka më në dorë asnjë lloj mekanizmi qytetari që ta ndryshojë këtë realitet. Dhe këta në thojza mbysin vetveten politikisht. E mbysin vetveten politikisht sepse sa më shumë qëndron në pushtet, aq më shumë i korruptueshëm je. Aq më shumë të devijosh nga koncepti i shtetit për ta mbajtur për shtetin. Këtë na e kanë mësuar faraonët e Egjiptit, grekët e lashtë, romakët, cilët kanë vrarë dhe Cezarin të shkallët e senatit. Pra, kemi historinë njerëzore. Dhe ne nuk e ndalojmë një gjë të tillë. Tani problemi është Shqipëria vendosi dhe e pa që nuk e ndryshon këtë realitet. Pra, të marrim rastin, a jam dakord me modelin politik të zotit Meta? Si jam fare? Sepse kam lindur në vitet 80. Jam me një moshë caktuar sot dhe tani unë kam përballë tre persona cilët kanë mbuluar të gjitha detyrat shtetërore dhe vazhdojnë të insistojnë përsëri për qenë alternativë e vetme shqiptarëve në 2025. E qartë, por mjafton mua për ta përshtatur. Por ta lidh pak edhe me akuzat që normalisht do të bënte Partia e Lirisë, pastaj më thoni ju që ishte korrekt apo jo. Zoti Blushi për shembull tha që kishte një skenar për eliminimin fizik të Ilir Metës. Në mos fizik. Ka një skenar për eliminim të tij nga politika shqiptare? Zoti Daci, pra, Sali Berisha në arrest shtëpie, Ilir Meta në burg. Kush ngre kokë tjetër nga liderët e opozitës do të ketë një çështje më shumë gjatë përballë, domethënë po ikin tek e tek ata që ju that, jam mësuar që në 90-ën të shoh duke mbajtur opozicione. Kanë eliminuar vetveten politikisht. Është cikli natyrës dhe ciklet politike që kanë një fillim dhe një fund politikisht. Në aspektin njerëzor nuk dua ta imagjinoj dhe nuk dua ta pranoj që mund të ketë skenar për eliminime fizike të klasës politike. Por fatkesisht, historia e tranzicionit shqiptar na ka dhënë ca raste të cilat janë raste të diskutueshme dhe janë raste të cilat shpresoj që mos përsëriten më. Në këtë e gjithë politika thashë ka trajtuar si një armik shtetit në momentin që shteti nuk ka kthyer në funksion të vet, do nuk ka kthyer në konceptin e funksionit të pronës private. Dhe sjellja politike i ka kushtuar shumë shqiptarëve. Kosa më të madhe që e merr nga kjo politikë, nga kjo klasë politike, e cila nuk pranon reformimin, mbylljen e cikleve, ndrimin e elitave, pra jo riciklimin, ne e kemi paguar shumë, e kemi paguar me ngjarje shumë të rënda. Dhe fatkeqësisht sot në 2025 gëzohemi për marrjen e statusit të vonë kandidat. Unë jam i sigurt që zoti Hyfaj dhe Dajo, nëse do kishte ndodhur në 97-të, minimalisht Shqipëria në 2005 ose 2006 kur është bërë zhvillimi me Rumaninë edhe vendet e tjera, do të ishin Bashkimi Evropian. Pra, kush është prioriteti shqiptarëve dhe Shqipërisë sot? Është prioriteti se kush deli fituar mes gladiatorëve në arenën e Koloseut, apo si çfarë do të fati do ketë vetë Koloseu bashkë me vendin? Është qartë. Unë nuk mendoj që ne jemi në fazën e tifozëve që Rama e mundi Metën, bravo, ai është i fortë, ai është gangster ose Meta mundi Ramën. Këto janë diskutime primitive, edhe në kohën e mesjetës nuk bëheshin diskutime të tilla. Dakor, zë Daci. Në politikën shqiptare. Kush do duhet të trëmbet pas Ilir Metës? Kush do që ka shkelur ligjin? Edhe ai që ka shkelur ligjin e din që ka shkelur ligjin. Okej. Okay. Por është thjesht këtu. Mendon që janë ethe edhe socialistët e demokratë pas arrestimit të Ilir Metës me idenë pra kur arrestohet Ilir Meta mund të vi rada secilit nga ne. Po kam përshtypje se shumica nuk flen gjumë natën, edhe mbien keq për ta. Dakor. Ko ka paguan.
Koka bën, koka pëson, i themi ne. Edhe diçka, dy momente të fundit, se e përmenda edhe pak më herët Jurgis Qyrbjen, një nga akuzat që rëndon da ishtë deputeti socialist është ajo për blerje votash, me qënë se ka qënë një nga kauzat kryesore të opozitës 2021-2023 me 60 vjetë edhe në 2025. Qëfar do duhet të ndodhë? Pra, për posa asaj që ndodhi me zditën e të hënës me arestimin e Zotit Meta që ndryshoj pastaj gjdo diskutim, diskurs publik dhe politik, akuzën da Jurgis Qyrbjes dhe arestin da e ti, lënja në arest me burg, qëfar do duhet në tregoj edhe për majorancën, pra, kur deputeti akuzohet dhe arestohet për blerje votash, një nga akuzat apo dhe konspiracion të operacionit të policis, emri ti që rezulton në Sky, ECC, e tjerë, janë akuza shumë të rënda, apo faktohet disi edhe kauza e opozitës që zjedhje të lira dhe të ndershme me këtë qeverin nuk ka? Përse duhet në e thot e rasi Qyrbjes edhe opozitës, se ne nuk jetojmë Shqipëri dhe nuk jetim se që ndodhë në prezidentë. E kemi të faktuar tani? Por përse nuk jetim në prezidentë se që ndodhë? E kemi të faktuar pra? Por është i faktuar në kohë, nuk është problemi faktuar. Atëherë, nëse ne do kishim një klasë politike në rregull, nëse ne do kishim një klasë politike që do kishim një sjellje civilizuar dhe nuk do kishte probleme me botën e errët. Është jemi i vetmi parlament në botë që kemi krijuar një ligj për dekriminalizimin e parlamentit. Pra, kjo pati një arsye që e bëm një gjatë tjetë. Dhe kemi parë pafundësisht ishë deputet cilët vinin nga një kaluar e të mërshme me vepra penale, jo me vepra korupcioni. Pra, vepra dhe kundër qenieve njerëzore. Nëse ne do kishim një politikë normale, do të kishim ndërtuar spakun, do të ishte i domosdoshëm spakun. Pra, ne kemi krijuar institucione sepse nuk jemi në kushtet normale. Pra, politika e jonë është anormale dhe ne po krijojmë rrethana më të forta, ndoshta edhe një herë dhe më të tepruar se vendet tjera të Evropës, pikërisht si jemi normal. Dhe ne duhet të të bëmi normal, jo për shkak të kulturës tonë dhe sjelljes tonë për qytetarët demokratik ose politikanët demokratik, por nga frika dhe nga përballje dhe nga pasoja me drejtësin. Zoti Qyrbje nuk e njoh, as nuk më intereson fare si person. Por nëse ato akuza janë vërteta, është një gjarë shumë e rëndë, po për te medjave, për te studjeve televizive, në realitetin social janë gjëra që diskutohen çdo ditë, diskutohen që ka 97, po më shumë po diskutohen nga 2013 dhe më sot. Pra, thash, ne kemi problem krizën politike. Kjo politikë nuk ka vullnetin për të reformuar. Dhe kjo politikë nuk e do reformimin. Sepse është klasë politike e krijuar në anarshi. Është klasë politike e krijuar dhe e pjekur në një tranzicion. Asnjë nga këta nuk e kishte menduar një ditë që do të kishte një përballje të tillë me drejtësinë. Fatkeqësisht, një politikan është i zotë e që parashikon dhe që do ndodhë shumë kohë më pas. Sigurisht të pas në tjenë shumë shumë pragmatist, kanë jetuar me ditën dhe me muajnë. Duke qenë se ne kemi një klasë politike, si dhe nuk e pranon dhe nuk e dëshiron reformimin, atëherë ne du të gjejmë një mënyrë që du të bëjmë reformimin. Dhe mënyra e vetme është forcimi i sistemit të drejtësisë, i cili është një sistem i krijuar nga njerëzit, për dhe sa është i sistemi i krijuar nga njerëzit nuk është perfekt, kemi në Amerikë qindra raste të dënimeve me vdekje që janë dhënë në mënyrë pa drejtë, dhe sa është shpikur ekzaminimi ADN-s. Pra, do ketë gjithmonë gabime, do njëherë qëllimshme, do njëherë pa qëllimshme. Por, forcimi i shtetit të së drejtës është pushi numër një që ne të rikthehemi një politike normale dhe një sistemi demokratik normal. Nëse nuk do të ekzistonte spaku, nëse nuk do bënte këtë punë që ka bërë spaku, zgjedhjet e 2025 do të ishin një luftë e vërtetë. Dhe një luftë pa barabartë. Dhe një luftë ndoshta edhe me pasojë. Sepse njerëzit të cilët kanë nevojë për imunitet politik, por kanë bërë zgjedhjet e devijancës sociale, do të bënin gjithçka për ta imponuar, kontrolluar, intimiduar votën e qytetarëve.
Në 2025 unë jam i sigurt që do ketë shumë më pak kurajë për ta bërë një gjë të tillë krahasim me vitet e tjera. Por prapë me pasiguri po shkojmë edhe në 2025, unë kështu që mbetet për të parë se kemi goxha muaj para. Vetë the pak më parë se çfarë ndodh në 24 orë s'mund parashikojmë 2025. Pasigurinë kemi se do kemi më opozitë dhe po ikën këta Shqipëria nuk ka më demokraci. Kjo është problem i madh, ka ngelur pak muaj. Shkurtimisht do më thuash diçka e pe me interes aksionin e Partisë Demokratike sot në Strasburg, takimet me Beleri. Beleri që vjen me një grup e eurodeputetësh javën tjetër këtu në agjend parashikohet takim me Ramën me Spiropalin, ë duken presim zhvillime interesante besoj. Tani çdo njeri dhe çdo subjekt politik ka drejt të protestojë ku të dua, ku të doj. Marrëdhëniet tona me Bashkimin Evropian janë marrëdhënie të ndërsjellta dhe të një verifikimi të thellë. Pas si tashmë ne duhet plësojmë kapitit të saktuar që do kenë një ekspertiz nga institucionet e Bashkimit Evropian ose nga vëndet antare. Pra, Shqipëria nuk është Afganistani që s'ka si loj lidhje institucionale me Bashkimin Evropian dhe duhet vinë deputetet të protestojnë para Parlamentit të Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian ka si lidhje diplomatike në Shqipëri. Bashkimi Evropian i ka vënë kushti që duhet plësojë kapitit dhe nëse kjo lloj opozite që deri tani na silloi raporti ndërkombëtar të Bashkimit Evropian nuk kanë thënë që kemi diskriminim politik dhe vendim politik ndaj askujt. Ju mendoni nëse do kishte një vendim tillë institucionet ndërkombëtare nuk do tragonin. Ëh. Jo, por nuk i kontrollon gjithë Sorosi tani, se janë mbërë Sorosin me fuqi të binatyrshme. Pra, kjo opozitë, nëse ka pretendime që sistemi i drejtësisë nuk funksionon, kur bëhet diskutimi për funksionimin dhe ekzekutimin e reformës së drejtësisë në kapitullin që i dedikohet drejtësisë, këta mund të paraqesin relacionet e tyre. Pastaj këta kanë një familje të madhe familjare. Pse nuk i pret PPE-ja këto me që këta janë anëtarë të familjes të Partive Popullore PPE? Pse nuk e ngren? Këtë gjë që këta e bëjnë jashtë parlamentit e bëri zoti Basha në asamblenë e Këshillit të Parlamentit Evropian me emër mbi emër për Saliani. Pse shkojnë këta në institucione ku mund të kanalizohet dhe adresohet i problematike të tjilë? Pa e disa njës ka përballë Parlamentit Bashkimit Evropian. Mund këtë njës që protestojnë në mendin e tyre në që vitet 80. E kuptoj. Me do ti që në çdo vend demokratik e drejt protestash, dhe jam sigur që se di se kush janë këta që protestojnë shumë sa aty. Më ta kënë marrë vetë nga policia, se kënë marrë nga Shqipëria që përbëjnë protest, ose nga ato që kanë shkruar. Pra, për të dëshirës që kanë të drejtë të protestojnë për një gjë që është legjitime, në impaktin që ato duan dhe në ndërkombëtarizimin e faktorit të PD-s, ajo gjë ka zero rezultat. S'ka asnjë rezultati. Madje, to duhet të kishin bërë një gjë tjetër që se kanë bërë dhe vërtet mos e bëjnë. Këto duhet protestojnë për botën e shqiptarëve që i kanë atje në Bruxelles para se gjithash. Jo për arrestimin e një deputeti. Ose duhet protestojnë në mënyrë se si trajtohen shqiptarët në pikat kufitare akoma sikur të jenë nga xhungla, nga Amazona. Që u kërkojnë 1 milion dokumente për të ardhur edhe për një javë. Kë ardhën në Bashkimin Evropian ti për vizitë. Kë pre biletë, kë pre biletë, kur do kthehesh, kush do kthehesh, sa të shohin pasaportën shqiptare. Po do të bëjnë një gjë, protesto për të forcuar rolin e shqiptarëve si qytetarë të barabartë të Bashkimit Evropian, i cili konkludohet me antarësimin e plotë të Shqipërisë, dhe këta duhet protestojnë që policitë evropiane mos i ndalojnë shqiptarët vetëm si dëgjojnë duke ecur në këmbë, i dëgjojnë duke folur shqip. Mirë, besoj se i trajtuam disa nga çështjet kryesore të kësaj jave, se shumë të tjera priten edhe në vazhdim, meqense nga politika do të jemi disi më të qartë se është javë gjelbër dhe nuk do të kemi mosbindje civile në parlament. Shpresoj të ritakohemi përsëri, falenderoj shumë për sot. Po mosbindje civile e para se është fare mosbindje civile se kam thënë me kohën atë, edhe qujin si duan ata. E dyta me ngjarjet e fundit do shkojnë drejt fikjes mosbindja civile. Ose ndoshta mund ndizet më shumë në 29 tetor, ta shohim se do të paralizohet e gjithë Shqipëria kanë deklaruar demokratët, kështu që kush? Nga kush? Nga demokratët pra janë protest, kanë thënë protestën e radhës. Kush ku janë demokratët? Sot janë në Strasburg, por rikthehen nesër. Jo, ato janë deputetë Partisë Demokratike, nuk janë demokratë. Pra, janë shtëpi. Janë deputet Partisë Demokratike që kanë zgjedhjet e tyre, kanë mbështetje, simpatizantët dhe strukturat. Por ku janë demokratët? Se këta janë deputet me 600 vota, 500 vota, 2000 vota. Demokratët ku i kanë këta? Do ta shohim të martën tjetër.
Dhe kemi parë dhe tani në 3 vjetë do të kishin rëzuar pak në 30 herë ramën. Si shu kanë thënë, ne do të rëzojmë se ju tjere nuk dini të rëzonin. Pa. E rëzuan. Mirë, po ju rezervoj që sot zë daci për të martën edhe shojmë bashkë se ku do t'jenë demokratët. Falenderoj shumë për sot. Nuk mund t'ket dhe nuk mund pretendo që një shtet dhe një institucion rëzot me protestat organizuar nga partit politike. Jemi vetë një vënd në Europë. Protestat i bënë qytetarët. Nuk ka vënd, nuk ka rast që kryeministri opozitës rëthonë parlamentin në italian ose kryeministrin italiane. Nuk ka precedent që kryetari opozitës franceze rëthonë Elizen rrethon Macronin duke thënë po ta mbajti dil për jashtë se ne po të presim. Pra Shqipëria është i vetmi vend ku opozita rrethon institucionin të cilin e ka detyrim konstitutës për ta mbrojtur. Dakor. Faleminderit edhe një herë. Ditë mirë. Përshëndes.